Shërbimi mbrojtjesë dhe i shpëtimit në ulqin ka kohë që përballet me mungesë të punonjësve dhe zgjidhja e këtij problemi ende nuk duket e afërt. Edhe pse me sistematizim kanë nevojë për fuqi punëtore shtesë, nuk kanë mundësi që të angazhojnë njerëz të rinj, pasi Ministria e Financave nuk u lejon punësime të reja. Kjo për faktin se Komuna Ulqinit ndodhet në proces të sanimit financiar, i cili është edhe më i largët se kur ka filluar para një dekade. Kryeshefi i këtij kolektivi, Saubi Mehmeti, thot për televizionin Teuta se problem në këtë drejtim paraqesin edhe procedurat burokratike, të cilat sipas tij janë tepër të komplikuara. Procedurat kanë arritur deri në atë fazë që janë mbyllur të gjitha procedurat sa i përket sekretariatit për administratë dhe veprimtari shoqërore. Do thot janë kaluar të gjitha fazat, është bërë përzgjedhja, është prua dhe vendimi i zgjedhjes së atyre antarëve të cilët kanë plotësuar kushtet ligjore dhe prej 10 janë përzgjedhur 9 ushtrues detyre që i plotësojnë kushtet ligjore, por në respektim të ligjit, pasi që kemi pasur ankesa nga kandidatët të cilët kanë konkuruar në këtë konkurs, do të thotë duhet të respektuar edhe të presim përgjigjen nga Komisioni për ankesa që të shqyrtojnë ankesat e kandidatëve në fjalë dhe pas asaj do të kemi një cikël të mbyllur për këtë periudhë. Por ajo që ka shoh shqetësim është se shumë shpejt kalojnë muajt dhe unë shoh që jemi në prag të sezonit veror të vitit të ardhshëm dhe po të na zgjas po kaq edhe procedurat tjera dhe të mos i plotësojmë sipas kërkesës tonë, sepse ne kemi kërkuar që të kemi 9 ushtrues detyre të përhershëm, që kemi të paraparë me sistematizim dhe jo të përkohshëm. Kjo do të na vështirësonte pa mas, do të thotë punën normale në shërbimin tonë, prandaj me njëherë pas kësaj do t'ju drejtohem organeve kompetente prej kryetarit deri në Ministrinë Gjejse, që neve të na mundësohet plotësimi i punësuarve si pas sistematizimit. Pra, për shërbimin tonë janë të nevojshëm 9 ushtrues detyre, gjithësisht gjarfikës, shpëtimtar, për të plotësuar numrin e nevojshëm. Pas përsëritjes së kërkesave për angazhim të punëtorëve shtesë, Ministria deri në një mas u ka miratuar apelin, por kjo, thot Mehmeti, nuk është e mjaftueshme, pasi u pamundson kompletimin e dëshiruar. Ligji aktual për këtë sektor le hapësirë angazhimi edhe pa konkurs, por vetëm në situata emergjente, kur, thot Mehmeti, është tepërvon për ndërhyrjet e tilla. Kërkesën e parë na kanë refuzuar, dhe derisa kemi marrë përgjigjen ka kaluar një kohë konsiderueshme, dhe në kërkesën e dytë normalisht që na janë përgjigjur pozitivisht, pjesërisht pozitivisht, jo si pas kërkesës tonë, por na kanë lejuar 10 të përkohshëm. Dhe çështja tjetër ka qenë pjesë procedurale që ka kaluar përmes sekretariateve tona etj. Do të thotë që është një periudhë shumë e zgjatur që neve na ka vështirësuar që të na kalojë sezoni i verës, pavarësisht se kemi pasur një sezon të qetë, por gjithsesi ne nuk kemi qenë të qetë duke ditur se çka mund të na presë, por kemi pasur situata që kanë qenë edhe komplekse e që kemi pas nevojë edhe për punëtorë të tillë. Por gjithsesi, ajo çka mua më shqetëson përsëri është që procedurat, të paktën për shërbimin në fjalë, duhet të jenë më të përshpejtuara. Edhe pse me ligjin për mbrojtje dhe shpëtim e kemi të mundshëm edhe punësimin e zjarfikësve pa konkurs, pra punësim të menjëhershëm, por në situata të specifikuara. Pra bëhet fjalë kur situata është e jashtëzakonshme. Mirë po, në periudhat e tilla, kur shpërthen një fatkeqësi, atëherë ne jemi në pamundësi që edhe të gjejmë stafin e përgatitur edhe t'ja përshtasim nevojave tona. Kriteret për të aplikuar si zjarfikës nuk janë të ashpra, por kufizimi moshës dhe rreziku i zanatit luajnë rol që edhe interesimi të mos jetë aq i lartë sa pritet. Pikë pare duhet të jetë mosha, është një pyetje, do të thotë nën moshën ose deri në moshën 25 vjeçare. Pastaj janë edhe kritere tjera të para me ligj, ku janë edhe provimet profesionale që duhet t'i ketë, përgatitja shkollore, normalisht tani me ligjin e ri mjafton të ketë një shkollë të mesme, pa e specifikuar se cilën, qoftë 3 vjeçare apo 4 vjeçare, e që më rëndësi është
Proimi profesional përpun në mbrojtje dhe shpëtim, të tëtë në zjarfikse, që duhet kaloi një periudhë pakten një vjeçare përvojë pune, ku atëherë do t'i nënshtrohet proimit profesional dhe pasaj normalisht është edhe proimi i fundit për punë në organet shtetërore, por me ligjin e ri kjo i mundësohet që mbrenda afatit një vjeçar, në ndërkohë pra ta përfundoj edhe këtë provim që është obligim ligjor. Për ndryshe, do t'a humbë vendin e punës edhe nëse ka arritur t'a krijoj në ndërkohë. Gjithsesi, këto kushte duhet është qartë dhe është kuptueshme që duhet t'i plotësoj për vetë specifikat dhe natyren e punës ku ata duhet të punoj. Pra duhet t'jen profesionist të përgatitur në mënyrë që t'jen në çdo situatë jashtëzakonshme të gatshëm të japin maksimumin për shpëtimin e njerëzve dhe pasurive të tyre në situata. Gjatë sezonit veror, ulqini ka kaluar ndoshta më mirë se asnjëherë sa i përket problemit me zjarret. Por më ardhin e dimrit vjen edhe rreziku nga përmbytjet e zonave të caktuara, çka kërkon ndërhyrje të shpeshta të zjarfikësve. E ndërsa në sekretariatet të caktuara të komunës, punëtorët nuk kanë karrige se ku të ulen nga mbi ngarkesa e stafit, disa sektor nuk mund të angazhojnë as fuqinë e parashikuar. Arsye kryesore për këtë është politizimi i administratës publike, deri në atë mas, sa jo tashmë jo vetëm që nuk është funksionale, por ndikon negativisht edhe në mbrojtjen dhe sigurinë e qytetarëve të Ulqinit.